Një tjetër PPP në sektorin e hidrokarbureve dhe gazit të lëngshëm, hartuar nga arë miku I tyre Rion Braçe, është çuar për miratim për herë të pestë brenda 2 vitesh në tavolinën e Komisionit Parlamentar të Ekonomisë, kuptohet sa për procedurë formale, sepse është urdhër I pablokut për të votuar. Bëhet fjalë për kalimin nga Drejtoria Metrologjike e Librimit Shërbim Shtetror në shërbime koncesion privat të monitorimit dhe certifikimit të krejt pajisjeve të sistemit që përdoren në tregun e karburanteve, ku është përfshirë edhe importimi, prodhimi, përpunimi, tregtimi e shfrytëzimi mjekësor, industrial, ushqimor e familjar I gazit të lëngshëm. Këtë PPP e konfirmon dhe raporti vlerësimit numër 2019 MFE23 me të dhënat e ndikimit financiar të konsumatori, kërkuar nga zëvendës kryeministri Rion Braçe, urdhëruar nga ministri Anila Denaj, hartuar nga grupi I punës në datën 24 nëntor 2019 dhe aprovuar nga kryeministri më 25 nëntor 2019 brenda 24 orëve. Ky raport vlerësimi për ndikimin dhe efektet financiare të kalimit nga shtet në PPP është hartuar me të dhëna teknike ekonomike si gjoja, 100% I dështuare me humbje në administrim të derisotëm nga shteti. Grupi I punës me përbërje tre femra, ekspertet të përhershme për çdo pislëk ligjor që bën babloku me PPP e ligje tatimore doganore, ka propozuar si emergjencë kalimin me koncesion tek privati të kontrollit të krejt pajisjeve të sektorit të hidrokarbureve, duke përfshirë edhe gazin e lëngshëm. Kjo PPP, që do të bëhet ligj pasi të çelin lulet ose një muaj para zgjedhjeve, është paracaktuar nga kryeministri Rama si biznes privat për një oligark në ortakëri me Vjerrin, gruan dhe kunatin e atij që po ndërron të bëhet kryeministër në pranverën e vitit 2021. Zyra e shtypit e PD dhe kryetari I saj Lulzim Basha, paçkase e kanë këtë denoncim prej 2 muajsh, çuditërisht po heshtin, ndërsa kur u dha koncesioni 20 vite, 70 milion euro për pompat e naftës në pikat e shitjes, opozita bëri nami në emër të taksave publike të popullit, nga që Rama nuk ja dha Kunatit. Tashmë janë në paqe, në pamundësi për ta dhënë me VKM. Skema e kësaj PPP-je po realizohet me ndryshim të ligjit për metrologjin, si gjoja kërkesë BE-s. Hilja e arritjes së synimit qëndron në nenin 26 me të cilin qeveria I hap rrugë kalimit nga shtet në shërbim privat, si gjoja për mbrojtjen e konsumatorit për cilësinë, sasinë dhe sigurinë teknike në karburante e gaz. Sipas dokumenteve dhe denoncimit të bërë, aksionin për konkretizimin e kësaj PPP-je e drejton personalisht zëvendës kryeministri Rion Braçe, jo se do ta marrë ai si biznes, se ati vetëm nga një hyrje garazh di japin, por është ngarkuar nga Rama të firmos projektin, siç e japin përfituesit. Skandal që duhet hetuar nga SPAK është edhe ky fakt. Zyrtarëve të Ministrisë së Ekonomisë Financave, sektori PPP u është bërë presion me vend pune e shoqërisht nga jashtë ministrisë që të firmosin projektin e gatshëm të PPP-s, sikur gjoja shteti nuk e bën dot sipas standardeve të BE, kontrollin për sasinë, cilësinë e produkteve dhe sigurinë teknike të pajisjeve. Qeveria ka parashikuar, ose më sakt ka vendosur, që kjo PPP të jetë me afat 30 vite dhe me vlerë 5 milion euro në vit, me argumentin se shteti del me humbje, duke patur këtë si shërbim. Po cila është e vërteta financiare, sipas të dhënave zyrtare? Sipas Ministrisë së Financave, të ardhurat vetëm për matje, kalibrim, certifikim janë mesatarisht 1.3 miliard lekë të reja në vit. Pra, qeveria fshi një vjedhje të dyfishtë të qytetarëve, mbasi përveç se do t'i japë 5 milion euro taksa publike koncesionarit, koncesionari do zhvase edhe 10.1 milion euro të ardhura nga tarifa aktuale që është në fuqi. Qeveria thotë se për kalimin me PPP të shërbimit të krejt pajisjeve matëse të hidrokarbureve dhe gazit të lëngshëm, po zbatohet direktiva 2009 fraksion 34 EC e BE-s, por në fakt kjo nuk ka asnjë lidhje me Shqipërinë. Në vijim, cili është roli I drejtorit të metrologjisë në të dhënat false që paraqet për të bërë bindës pazarin e kësaj PPP-je, dhe cili është oligarku që do ta marrë në ortakëri me Kunatin e SHQUP-it? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.